والضحى والليل سجى وما أدراك ربك وما كلا وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل يوم سلام هي مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Dhe po e pyesin për motrën e tyre. Mirë po aq besim të madh kam pasur që pas një kohë ndërruan vllazë besimtarë, kalojnë në hapin e dytë. E cili është rreziku më i madh ku fillon hapi i parë i mëkatit? Shikimi. Ule shikimin. Shikimi, ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, është njëra nga shigjetat helmuese të djallit madhur. Tu shiku haram, qoftë në rrugë, qoftë nëpërmes telefonit, nëpër media tona, ajo që e helmon zemrën tonë vllazën në rrugë. Shejtani, pra ajo shtiza që godet, helmin që nshon shejtani e ka nëpërmes shikimit. Dhe këtu filloi hapi i parë, realizimi i parë asaj që e dëshiroi shejtani. Pas një kohë ndërruan vllazën besimtarë, kalojnë në hapin e dytë. Hapi i dytë po i thotë, përderisa ka kalu disa muaj, pse ti e ke marrë emanet, pse nuk hyn mrena me pyet për hallet dhjetë që i ka. Ndoshta është e smur, ndoshta ka nevojë për diçka. Dhe këtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tha, asnjë burr mos vetmohet me një grua, sepse i treti është shejtani. Besimtari nderuar, motër e nderuar, sa do iman që kemi, momenti kur ne jemi të vetmuar me një burr apo me një grua, i treti i cili sillet mes neve është shejtani më vonë. Për atë arsye, wala taqrabu zina. Mos ju afroni amoralitetit. Bëjnë një stop vetës, mos u afro momentin që ti afrohesh.
momentin që ti vetmohesh, ndëgjojni në vazhdim. Arriti ky i devotshmi, i dallun mesin e shoqënisë, Allah e na rujt, e rujt rinin tonë, i rujt 33 tona, na rujt gjithve neve, arriti me bëha moralitet. Sepse takimet shpeshta, një pas njëshme, njëherë me shikim, e mandej muhabete, deri në vetmi e kështu që edhe përfundojnë nga moralitet. Po shejtani e ka planin tjetër. I tha o njeri, me që kjo mbet me barë, tha o njeri kur të thehen në vllaznit edhe e shohin se çfarë marrë ke ba, puna jote përfundon. Çka me ba? E po këtu është mundësia për me mbulu krimin. Aja ka ndodhë, ndoshta shumë vite, mirë po këtë ngjarje na i ndëgjojnë edhe për çdo vit. Në shoqërinë tonë, e në rrethin ku jetojna, kur e bën mëkatin, kur e bën krimin, mundohen me hub gjurmët. Mi po ai që të shtirë drejt mëkatit, ai edhe planin ta bie deri tek zbulimi i asaj që e ke bërë. Momentin që lind fëmia, mbytje edhe motrën e tyre, mirë për ato që lind. Subhanallah. Lindi, e mor, e pryti, e bori një krim. Allahu xhël xhelalu u tha në Kur'an me mbyt një njeri, një shpirt pafajshëm, ose me të shkatërru këtë dynjan. Një shpirt, jo dy shpirta, por një shpirt pafajshëm. Dhe kaloi një kohë, u kthyn vëllezërit dhe po e pyesin për motrën e tyre. Mirë po aq besim të madh kam pasur këtë adhurues i besuar fjalëve të tij. Cilat ishin planet e tij, fjalët e tij. Thanë, o, ju vëllezër, po sa kalon disa muaj, ju kesu gjendja e saj, nga mërzia ka ndru jetë edhe e ka mbërros. Mirë po atë që e keni ndëgju dhe është e njohur. Andrat janë 3 lloje. Nga shejtani malkun, që vjen në gjumë, përjetimet ditës, qofshin gëzime, hidrime, edhe janë nga anë Allahu xhël xhelalu që i përgëzon me robërit e tij. Dhe shejtani po ja vjen në ëndër krejt atë që ka ndodhur me motrën e tyre. Kur ngritën mëngjes, i pari po thotë a'udhu billahi minash shaitanir rajim, subhanallahu, ku po një ëndër që cila është ëndër Allah, dha se njeriu adhuruesi që ja kena lënë emanet motrës që kur e ka mbyt, mi po më e keqja edhe një fëmijë e ka mbyt. I dyti po thotë vallahi edhe unë ku po një edhe natë. I treti dha edhe unë. Po e ulumtoi në rastin në vendin ku e ka vorros, e shohin se në të vërtet ka ndodhur ajo ngjarje, ai krim makabër ndaj motrës së tyre dhe asaj fortje. Mirë po e marrin edhe qesin para gjyqit në rrumbazën, para kadis. Dhe krejt kur vjen përfundimi, shejtani paraqitet ki adhuruesi i thotë, nga momenti i parë, nga shikimi, nga vetmia, krejt planet unë i kumbat që me arrit deri në këtë moment. Mirë po e ki edhe një shans. Cili është shansi? Mohoj Allahun, unë e shpëtoj nga vdekja. Ai veç ishte momenti i fundit për me dalë nga kjo botë, unë e mohoj Zotin dhe përfundoj pa iman. Cili nga ju, cili nga ne, e ka një siguri se që shta pejgamberi alayhi salatu wassalam, vepra shpërblen sipas fundit. Dikush e nis marr, dikush e nis mirë. Mirë po fundi i vje keq. Po ka të aty të cilët e nisin pa iman, e nisin devijon. Mirë po elhamdulillah Zoti Dhul Xhelali ja mëson që kur vjen vdekja, ata e kalojnë prej kësaj bote me dëshmi. Andaj o vllazë nderun, o besimtar nderun, e para ruajuni shikimin. Na e dim që jemi në flak këtu jetu. Ka do që shkojmë, ka do që dalim, i na tu e po haramin. Mirë po mos e helmos zemrën me shikim haram. Mos u vetmor, me thonë unë kam iman, unë nuk baj. Ruju se shejtani ka plane që ti befasohesh. Edhe shkon drejt përfundimit keq. Na rujt Allahu xhël xhelalu, me lutjen e fundit ne i bëjmë atë që na i ka sjell 2 sure në Kur'an. Kul a'udhu bi rabbil falaq, edhe kul a'udhu bi rabbin nas. Sa më shumë i thon këto sure, që Allahu xhël xhelalu më na ruajt nga intrigat e njerëzve të jashtëm që janë me zili, me magji, mirë po edhe kul a'udhu bi rabbin nas është mbrojtje për neve
nga cytjet e shejtanit mallkuar, nga planet që ai mundohet me i bë që neve më na shkatërrojë. Allahu shpëlbeti, Allahu shpëlbeti, na knaqe, Allahu rrit, Allahu dash. Pra, kështu njëhet Ramazani i jonë, me këtë ligjata, me këtë këshilla, vetëm Allahu na shpërblet me të mira e me xhenet. Alhamdulillah rabbil alamin. Inshallah nesër është programi i radhës.